Takimi i sotëm ishte i pari mes dy forcave kryesore politike të cilat pritej të diskutonin rreth mundësisë së zgjedhjes një kompromisi për zgjedhjen me konsensus të presidentit të arshëm të vendit. Por në afër 45 minuta me njëri tjetrin duket se nuk ka patur fare kohë për të biseduar rreth kësaj çështje. Socialistët të cilët 4 javë më parë kishin kërkuar përmes kryetarit të tyre Tiranë takim me kryeministrin Sali Berisha për zgjedhjen e presidentit, i bashkangjitën kësaj pike edhe tre çështje të tjera për të cilat, sipas kryetarit të grupit parlamentar socialist Gramoz Ruçi, duhet të thirrej një tryezë drejtuesve të partive parlamentare. Të finalizoj dhe të miratoj me procedura parlamentare reformën zgjedhore. 2. Të finalizoj dhe të miratoj në seancën e parlamentit reformën parlamentare. 3. Të finalizoj dhe të miratoj formulën dhe pastaj ajo të ndjek procedurat parlamentare për ndryshime kushtetuse për heqjen e të gjithë imuniteteve të të zgjedhurve shqiptar që gëzojnë imunitet. 4. Të finalizoj një proces dhe të miratoj qysh në raundin e parë një president të gjithë pranuar nga palët politike parlamentare. Takimi të sotëm kishte paraprirë dhe një editorial i kryetarit socialist Rama në të cilin bëhet thirrja për bashkimin e votave në parlament me KD në funksion të rrëzimit të qeverisë së kryeministrit Berisha. Sipas kryetarit të grupit parlamentar Demokratas Tripatozi, socialistët kishin shkuar në bisedime me këtë platformë. Ai tha se nga ana e saj, Partia Demokratike i ka votat për ta zgjedhur vetë presidentin e arshëm. Por ne kemi hyrë në këtë proces për t'i dhënë vendit një president sa më gjithë përfshirës dhe sa më konsensual, duke pasur parasysh edhe vlerën e shtuar që ai mund të ketë në një rast të tillë. Por ndërkohë u kemi bërë të qartë përfaqësuesit të Partisë Socialiste që në rast se edhe ata do të kenë të njëjtin intencion si ne, është plotësisht e mundur që ne të arrijmë në një produkt dinjitos, pra një president sa më konsensual. Po në rast se ato kanë intencione të tjera për të rrëzuar qeverinë, gjërat kësaj natyre, siç i ka paralajmëruar edhe zoti Rama në editorialin e tij, sigurisht ky është një mision tërësisht i dështuar. Zoti Patozi tha se çështjet e tjera nuk lidhen me presidentin, duke akuzuar socialistët që sipas tij janë në përgjegjës për bllokimin e reformave të tjera. Kam një shije të keqe nga ky takim, por gjithsesi rezervohem të them fjalën e fundit, sepse kjo majorancë, Partia Demokratike, mandatin e cilës unë përfaqësoj, ka prirjen që edhe pas kësaj që ndodhi, pas kësaj të papriturë që ndodhi, të mbajmë portën e dialogut hapur me shpresën që ne ende kemi mundësi për t'i dhënë vendit një president sa më konsensual. Po sigurisht kjo nuk mund të bëhet as përmes ultimatumeve dhe as përmes kurtheve ballkanike tipike për editorialin e Tiranës. Kryetari i grupit Demokratë e cilësoi të dështuar takimin e sotëm, duke lënë të kuptohet se nuk ka arsye për të marrë në konsiderat këtë kërkesë të socialistëve. Zoti Ruçi nga ana e tij u shpreh se refuzimi do të ishte një augur i keq. Unë nuk do ta dëshiroja mos thirrjen e kësaj tryeze. Kjo do të ishte një augur i keq për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Ky ishte do ishte një lajm i keq për ndërkombëtarët. Sigurisht që kjo s'do të ishte përgjegjësia jonë, por unë nuk jam këtu për të nxjerrë përgjegjësinë. Unë jam këtu për zgjidhur problemin. Socialistët do duket se duan për momentin të fitojnë kohë dhe të shohin se si do të shkojnë raportet brenda koalicionit qeverisës ku Lëvizja Socialiste për Integrim me 4 votat e saj përcaktuese është prerur kundër një presidenti të zgjedhur me shumicë të thjeshtë. Votimi i parë do të zhvillohet të mërkurën, gjasat janë që deri atëherë të mos ketas një kandidaturë në garë. Raundi i votimit do të konsiderohet megjithatë i kryer dhe brenda 7 ditëve pasuese do të përcaktohet data e votimit të dytë. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.